Dhe po ndroj temën, sepse në base nuk do të pyesi asnjëri për këtë, nuk do të pyete dhe po e fus unë këtë këtu. Unë mendoj që në Shqipëri, në shoqërinë tonë dhe në funksion të armës tonë, javën që po lëm pas ka ndodhur diçka historike. Ka ndodhur diçka historike që ka kaluar thuajse pa u vënë re, ose është parë si një ngjarje njësoj si tjerat. Arrestimi i gjykatës në Kruaj dhe i të gjithë rrjetit saj dhe vendimi i gjykatës së Strasburgut një ditë a dy ditë më parë për të refuzuar kërkesën e një subjekti të goditur nga vetingu, duke e konsideruar goditjen nga vetingu një goditje legjitime, përbëjnë një moment historik të kalimit në një fazë tjetër në drejtësinë shqiptare. E them këtë sepse shumë njerëz, unë nuk i keq kuptoj përkundrazi, po që puna për padurim dhe për frustrim dhe për pakënaqësi nga sistemi i drejtësisë, unë jam i pari. Pse jam i pari? Sepse për shkak detyrës marr shumë lajme të këqija nga sistemi i drejtësisë. Njerëzit i marrin lajme nga televizori, kur diçka bëhet ndonë televizor, një padrejtësi që e bën një gjykatës. Ose i marrin lajmet për fat keq kur ju ndodh në kuriz. Por aty ata që ndodh në kuriz janë shumë më pak se ata që nuk ju ndodh, sepse nuk i çon fatmirësisht rruga atje. Ndërsa për shkak detyrës unë më duhet të marr shumë më tepër nga këto lajme të këqija. Dhe realisht e mirë kuptoj çdo kënd që thotë, se s'po e them shqip fare, po na çave të rrasat me këtë histori, drejtësia, drejtësia, vetingu, vetingu, ku është drejtësia, pse s'ka drejtësi, pse s'futet në burg ky, pse s'futet në burg ai, futin në burg atje. Këto janë sigurisht janë broçkulla, por i mirë kuptoj, sepse vijnë nga një akumulim i gjatë. Ama fakti është që një gjykatë, një monster që e përdori në mënyrë spektakolare forcën e papërgjeshmërisë dhe të abuzimit disa kohë parë, dhe u habit gjithë dynjaja atëherë me vendimet e saj për të liruar njerëz që ishin me burgime të përjetshme e për t'i nxjerrë në rrugë të lirë, është sot në burg, tani që flasë, bashkë me të gjithë rrjetin e saj, ky përbën shëmbullin që si sistemi do të funksionoj. Dhe duhet durim, duhet shumë durim, se ngritja institucioneve të reja, krijimi i spakut, vënja në funksion, fillimi i proceseve hetimore, hulumtimi i domosdoshëm, mbledhja e provave, etj., janë një proces i vështirë. Nuk janë një proces i lehtë. Kërkojnë kohën e vetë, po ama tregoni pak ju lutem para 7 vjetësh, kujt i harrokte mendja që lumi në sistemin e drejtësisë do hynte në një proces pastrimi? Kujt ja rrokte mendja? Kujt? Kush e ka menduar? Dhe sigurisht që ne premtuam në 2013 që ne do të bëjmë drejtësi. Po si do bëjmë drejtësi ne? Si në 44 apo si në 45? Do ta bëj unë. Do them unë me urdhër partije se kush duhet futë në burg. Apo do bëhet qeveria prokurori, apo do bëhet parlamenti gjykatë. Jo. Ne do të bëjmë atë që nuk u bë. Qysh nga viti 91.
Se po të ishin bërë këto gjëra në 91-in, e 95-ën, e 98-ën, e 2005-ën, e 2008-ën, e 2010-ën, sot do ishim më përpara, sepse proceset do kishim bërë, por bebia do ishte bërë 10 vjeç. Por ne na është dashur të fillojmë gjërat nga hiçi, nga e para. Të bëjmë reformën drejtësi, ta kalojmë reformën drejtësi, të filloj vetingu që vazhdon, të bëhet pastrimi sistemit, sistemi pastruar të filloj të funksionoj, dhe kjo është shenjë e sigurt që sistemi ka filluar të funksionoj. Bashkë me atë gjukacen u arrestua një mjek shef pavionit, që u gjetën në shtëpi para të dynjas. Është një lajm shumë i mirë për sistemin. Është një lajm shumë i mirë për sistemin, sepse kjo do të rris besimin e njerëzve që të denoncojnë. Dhe faktikisht në rastin e mjekut ka pas një denoncim të cilin e ka përcjell drejtori i spitalit në sistem. Për të thënë shikoheni, është s'është, po nuk jam unë që mund ta provoj, po ju shikoheni. Dhe kështu gjërat fillojnë dhe vinë bashkë hap pas hapi. Nuk ka shkop magjik, nuk ka formula magjike, nuk ka asnjë mundësi që gjërat të bëhen pa kohën e dur, pa kohën e nevojshme, pa durim të madh, pa vullnet të madh, pa rezistencë, pa ambicie, pa force leadershipi dhe mbi të gjitha pa vedijen që nuk bëhet dot ajo që s'është bërë me vite e vite duke përsëritur një të njëjtën gjë. Sa herë të përsërisësh një të njëjtën gjë dhe të presësh rezultat tjetër, është budallëk, do kesh po atë rezultat.